Mjeke dragove që si gjithë ju problemin në glaukomes në spitalin tuaj. Po shehni, duhet të zbulohet me kohë, duhet të mendohet për këtë, kjo nuk është aq e thjeshtë, aq më pas se ne ashtu themi se kjo është vrarës i fshehur i nervit të syrit. Glaukoma është sëmundje e cila e sulmon nervin e syrit, por nuk vemb. Në shumicën më të madhe të rasteve nuk vemb. Ekzistojnë përjashtime kur ky është sulmi akut i glaukomes dhe duhet të zbulohet me kohë. Në secilin kontroll oftalmologjik duhet të marrë tensioni i syrit, që fundi i syrit të shikohet dhe të shikohet nervi i syrit. Në situatet e ndryshme të dy shymta, bëhet një diagnostifikim i thell, por kur definitivisht zbulohet fillon terapia. Sot ekziston një spektër i gjerë i pikave, për fat të madh i barnave mjaft të fuqishme, me të cilat problemi përkatësisht presioni ulet. Mirë po, në momentin kur terapia nuk ndihmon, kjo terapi medikamentoze, duhet të aplikohen ndërmarrja kirurgjike. Pikërisht këtë në Sveti Vit ofrojmë mundësi të reja kirurgjike. Në fakt, bëhet fjalë për një lloj të kirurgjisë e cila nënkupton një lloj të veçantë të implanteve, nga shkaku i thjeshtë se rezultati pas kirurgjisë së glaukomes është i përhershëm. Procedurat të më pashme kirurgjike e kanë kuptuar uljen e tensionit, por kjo ka zgjatur një kohë disa vjet më pas kësaj. Fusha operative jashteku filtrues të mbyllet dhe pas kësaj vjen deri të ngritja e tensionit. Këto janë mundësi të reja kirurgjike dhe nuk do të hymë në hosira në procedurës kirurgjike, mirë po brendia është se rezultatit të cilin duam të afitojmë që ai pas kësaj mbetet i përhershëm.